Thash, ti je vras. Tha, jo, tha, s'e kum vra Zymer Krasniqin, more unë s'po të thom për Zymer Krasniqin, se s'të kum pa. Por të kum pa Esat Morinën ku e ke vra ti, edhe me numër 277 këtu, ky tjetri këtu. Thash, edhe herët a vonë ti me mu ki mu ballafaque para drejtësie. Në janar 2010-ën, Ali Berisha, ish kryetari i komunës, u paraqit shumë e nevojshme për punëtorë në zyrën e vendit të Mricë. Se krejt librat, ky 129 libra i ka marrë, ky ku i ka çu ky e din. 129 libra me 51.600 qytetarë, që janë konë të regjistrume në to, lindjet, martesat, vdekjet. Edhe në 2010-ën, në fund 2009-ës, në fillim 2010-ës, kur më pruni Alia këtu për me i nimu asaj kolegës aty, është ardhë në dytin muj, me 10 dytit, edhe veç e ka qelë derën, edhe u zgërdhu, a din për me m'pa. Edhe u shku, në Pejë, e i ka thonë dhondrit tem që unë atë mikun tënë e njoh. Se ku jemi konë të vogël kemi lujt futbol te Cicku, te një malazez, se dy malazez i kemi pas këtu. Cicku t'i kum pas dhonë edhe nima të shoqatës Nëna Teresë. Kështu që nuk kam, a din, me thonë është nacionalist, që shumë thanë një stog në 84, nuk jam nacionalist. Por drejt. Ai okupim që nuk është pranë. Tanshi është ardhë me 10 dytit 2017 edhe e ka marrë një dokument për një palë malazeze, se presion të i bo edhe malazez për librat që i ka hup, se u dashke një procedurë bukur e madhe për me marrë ti një dokument tonin aty, u dashke me pru diçka, një dëshmi. Letër njoftim të vjetëra, një certifikat martesa, të lindjes të vjetër që i ki pas me të registru për së dytë në libra. Riregjistrim të lindjeve, të vdekjeve, të martesave që i kim bo, aty u dashke shumë punë. Edhe dokumenta, dëshmi. Edhe erdh e kish pasu një plak, i kom ato tana, aty edhe në shkrimin e tij, letë njoftimin e tij e krejt, edhe ja kom lshu atë. Ja kom lshu atë dokument, kur më ka ardhë, mas 17 ditë, më 27, 2 2017, ju ka drejtue asaj kolegës atje. Unë këtu edhe veti treti. Edhe tash, ata të folun nuk mujta, edhe nxorra listën, këtë listë. Thash, hajde ti këtu, a je ti që ky? Tha, po. Thash, ti je vras. Tha, jo, tha, s'e kum vra Zymer Krasniqin, more unë s'po të thom për Zymer Krasniqin, se s'të kum pa. Por të kum pa Esat Morinën ku e ke vra ti, edhe me numër 277 këtu, ky tjetri këtu. Thash, edhe herët a vonë ti me mu ki mu ballafaque para drejtësie. Është met. Në vend se, mas më konë kështu, a ish hinë polici aty që i kemi pas krejt 3-4 metra larg zyra venit me stacione policor, por ku shku unë nuk e di. Ku shku nuk e di. Edhe veç e kisha denoncu unë atë, 2016. Ishi denoncu. Se tana këto në 2002 që në bo këto denoncime edhe në Prishtinë, edhe në Pej, nuk janë aktivizu. Nuk janë punu, edhe sot nuk është ato. Tanë që e kanë burgos, po më do këtë 27, 2022-ën.